pak herë, jemi tronditur nga skandalet të ndryshme që kanë prekur mjekësinë shqiptare dhe është tronditur dhe besimi tek ata që pas Zotit kanë jetën tonë në dorë, bluzat e bardhë. Por kjo nuk do të thotë që ti dhe të baltë mbi ata të cilët sakrifikojnë deri në vetmohim, mjekët, infermierët dhe një shembull i tillë do të vi sot për me zonjave që kanë ardhur, Natire, Lulieta, Antigoni dhe Sheje. Përshëndetje, zotë e Ardit, përshëndetje. Mirë se vini. Përshëndetje, zonja. Urdroni, si jeni, mirë. Urdroni. Përshëndetje, zotë. Urdroni. Përshëndetje, zonja të publikut. Po si u kemi? Faleminderit, mirë. Na e mbushët shtëpinë plot. Faleminderit. Ju keni ardhur për një mikesh, mund ta quaj, apo çfarë? Si të duash, thuaj. Çfarë është për ju ajo? Është shumë e veçantë, Ardit. Pse? Sepse në çdo moment që ne kemi nevojë, për çdo gjë, ajo është aty. Nuk e mbyll asnjëherë telefonin. Si ka emrin? Valentina, ka qenë infermiere në Saukun poshtë dhe është tani në Saukun Lar, Saukun e ri quhet. Është krye infermiere. Atëherë së pari unë ju prezantova një nga një, po secila prej jush të prezantohet vet. Kush është kush? Unë jam Lulieta Hoxha. Antigoni Gjuzi. Bukur. Nadire Hyskaj. Po, Nadire. Sheje Braja. Dhe zonja Sheje. Atëherë, meqenëse filloi Lulieta, po vazhdoj me Lulietën. Po. Zoti Ardit, për herë të parë unë e kam njohur Valentinën në ambulancë. Kur kisha smur babajnë tim, u futa në ambulancë, mamaja më kishte thënë që ka është një infermiere shumë e mirë në ambulancën e Saukut. E ka emrin Vali. Baba ishte në momentet e fundit dhe ajo e la punën, i thash kam nevojë të vish ti bësh një gjilpër. Dhe ajo erdi dhe ka ardhur Ardit mëngjes, drek, dark, ti bënte gjilpërat. Pa i thënë në orarin që ishte dhe unë nuk e di se si ajo bën, që vjen në orar, por shumë korekte. Po mëngjes drek dark? Mëngjes vinte në mëngjes, vinte para se të shkonte në punë. Dhe nuk është vetëm ky rast. Edhe me Covidin që kemi qenë. Po. Do të thonë, nuk të vinte njëri në shtëpi, kur ti ishe smu, nuk të vinte njëri në shtëpi. Kështu që është e veçantë Ardit, do ta njohësh dhe do thuash vërtet është kështu si thua ti. Po me Antigonin, çfarë marrëdhënie ka? Un kam operuar çunin me trompoz. Valentina ka fjetur ashtu si un kisha ekonomin e familjen e gjitha, ka fletur 22 ditë po në shpinë time dhe po bashkë me çunin tim. Vinte në ora 10 në qerek të darkës, kur çuni i merte sorumin bënte dhe gjilpërat për hollus, ajo ishte e papërtuar. Ne kemi një respekt shumë të veçantë për të, jo se jemi vetëm ne të katërta, zoti Ardit që kemi ardhur këto. Po Valentina mbrapa, edhe për respektin që kalon, mund të ketë mira njerëz që ajo u shërben. Ajo, jo se po ta themi këto, edhe para publikut, ne na shikon një Shqipëri e gjithë. Ajo punon pa lekë, është human. Ndaqë një injekcion, ndaqë një sorum, ndaqë qëfar një plak të mjekoj. Prandaj e meriton dhe ne e solëm këtuja. Êshtë e papërtuar. Në momentin që vjen në mes të natës, dhe që keni aty që ri flenet tjere tjere dhe thotë, sigurisht e kuptoj mision human, por në një moment edhe jo mund të ketë nevoj për të ndihmuar familjen për një gjë më shumë. Por jo, fare. Jo, fare. Po, zonja Sheje? Unë më ka vdek në naime, valja rritë e fletën tokë, me gjelpona, me sorume, i bëjtë në nëstim aty. Vdikë vlaji, se kam vlajnë që më ka vdek 50 vjeqë, me smunje të keqe, i thojte, valja, mos hikë në shpi, i thojte, hajde flejë këtu, thojte se ke dhome në qunë, që jo dukte se kure njalte, valja. Tu a e lejtë e burë, kalamoj, këtu më ke, thojte vlajtim. Mërë të këtu më ke, thojte nuk hike. Dhe i kur ka vdek vlajim, vali ka fletë aty. Sa i s'kishte shpresë, po ju duk të atit. Aja ishte e papërtush me vali. Unë kam respekt të veçanë. Zdim që me i bo më tepër e prum këtu, se e merito me e pru një mesaj me i bo.
Unë di që ajo ka marrë mirë njohje dhe nga bashkia e qytetit. Po, po, po. Të paktën është vlerësuar. Është vlerësuar. Ne personalisht them po, është vlerësuar. Është grua e pak. Po pra për ju është pak. Pak. Po menadiren, çfarë eksperiencë kam? Në 98-ën un kam bërë një operacion të rënd. Kam heq 13 kg tumor nga barku. Vërtet. Edhe jetë gjati nuk bëhet jetë shkurtër. Unë valin e kisha ke koka. Mgjes, drejk, dak. Ajo fëmiti kisha të vejgjel. Atëhere. Do vinë të ke unë. Sa jetë i thrisja unë, ose i mshoj do i thriste, ajo do gjendesh aty. Dhe që atëhere pasaj në lidhi miqësia më shumë. Se njifja për të njoftur, po që u lidhë më tepër. Unë kam 3 djemar dit. I kam jashtetit. Ja u kam lënë amanet djemve të u kam thenë. Që dhe kur të mbyllë mami sytë, ju do të respektonin si motër valit. Në kohën e Covidit, unë jam operuar nga zëmra, kam vënë aparat. Prap, valin e kam pasur ke koka, si qupë. Po mi më falni, kishte shpi kjo vali, apo... Kishte. Apo shpituaja? Jo, re, kishte shpi në saj, kishte 2 djemë dhe një burë. Ka patur një vjerë që nuk e ka njëri. Sa fëmi ka vali? 2 djem ka vali, një ka të martuar, një ka beqar. Kanë ardhur të dy sot të ankohen për valin? Nuk e di. Po. Kanë ardhur të ankohen, thot, ma morën të gjitha pacientet, shoqet, na e morën mamin, nëse kemi parë mamin. Jo, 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 jo. Nuk të ta besoj. Nuk e besoni? Arti, një tjetër. Quni vogë, të them në gjithë tjetër. Një tjetër, e. Quni vogë, tani ata janë bërbura, se një ka martuar tjetrin, e mërë të gjithmonë me vete, ku do që shkonte, dhe vali është atila, që kohën nuk e di se që shkoha, vetëm do të bëj vetëm të mira. Se do bukë shpia, se do gjellë, i bënd të gjitha detyrimet, si të më falë familjat e fëmijat. Po si del koha? Ja, pra, prandaj ne erdhëm këtuja. Ajo se kanë ngopur njerë syrin me gjumë, nuk e kanë ngopur njerë syrin me gjumë. Ajo femër, natën e ka bërë ditë. Unë di një histori që në një moment ajo ka patur një halë të vetë, nuk e di nëse është me ju apo me dikët tjetër. Që në një moment ajo ka patur një problem shëndetësor me të shoqin, ka qënë në spital dhe në momentin më të vështirë që i duaj të rinë të shoqit aty afer, i ka rënë telefonin dhe i ka thënë, vali kemi nevoj për ty, i ka lënë burin dhe ka shkuar. E vërtet, e vërtet e i me mua ka ardhur. Si ka qënë rasti? Ajo kishte jetin në spital, smur, shtruar. E marrë në telefon, isha e smur, kapën krizat e zemrës. Edhe e marrë në telefon, o, vali, unë kam nevoj të bëgjirë përra, sa jam shumë smur. Ona dire unë, për momentin ta jam në spital me jetin. Për gjysore, jam aty. Për gjysore, nga spital i karën sa ukë. Veç kur i karën dherës. 11 natës, 12 natës. Fantastike. Pa shumë. Ajo është, do më thënë, super veçantë, jo veçantë, ne të mira kemi dhe i fermere të era, nuk duhet i shajbë, na jam përgjigjur, osi kjo, jo njëherë, harroje. Vali është numri 1. Pa. Ne a kemi quar mesajin numrit 1, le të ndjekim së bashku. Për t'i përcjell mesazhin zonjës Valentina. Dim që është pak natyrë emocionale, por duke shpresuar se do ta mirëpres ftesën për në program, po shkojmë menjëherë për ta takuar. Përshëndetje, familja Muça. Po Muça. Unë kërkoj zonjën Valentina. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, mund të afroni pak ju lutem? Po. Unë jam Eli, vinë nga e Djera Shqiptare. Të një. Faleminderit, vinë nga e Djera Shqiptare, rubrika ka një mesazh për ty në televizionin Klan. E sigurt që është për mua? Po, unë kam ardhur t'ju them se në telefonin tuaj kam mbritur një mesazh. Mund t'a lexojmë së bashku?
e dashur Valentina, të dielën njoftojmë në programin e Diela Shqiptare, ka një mesazh për ty, Arditi. Faleminderit. Sigur që është për mua dhe njerë. E sigur të dhe njerë është. Faleminderit. E më është vërtet shumë e bukur. Ka zemrën angjull. Po, e emocionua shumë. Po, shumë. Ta e sigur që është për mua, tha? Po, më duke sigur e këshen që i këzërën e marë, mos është me Covid? Jo, jo. Ja, është e ka zonë. Jo, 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 jo. Se u bëra merak, jo, për që të e si me Elin, e kemi këtë problemën, po jo, të rrimë të qetë. Ajo është balukur, e balukur. Ka ardhur, apo jo? Jo, Ardit, zonja Valentina është shumë mirë, por emocionet vazhdojnë ende, dhe jam e lumtur të them që sot është këtu me ne. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Mirë se vjen. Urdhëro. Të mbushim në frymë. Urdhëro. Po pse ka që emocione? Se kam prit. Se kam prit që do isha këtu. Edhe kjo ambienti që ka shumë i bukur. Që ka vërtet për të nëzjerë emocionet e bukrat një riut. Kush mund të këtë ftuar? E kam enduar. Gjithë natën dhe kërë i gjojët të tjere që thonin, rri gjithë natën pa gjumë, thoja unë, jo. Ska mundësi, po ishte e vërtet. Pra, kërë e shenë nga televizori dhe she, ata që vinë dhe thonë, kam ditë natën pa gjumë, ti thoja, ja, fusit kopë. Ne jemi njerës, mendoj që mbartim statuset të ndryshme, lindim vajza, rritemi shoqe, mike, motra, kalim vitet bëhemi nëna, bashkëshorte, se cili në mënyrën e vetë mundohet tjetë i mirë. Kushdo qoftë personi që më kaftuar, e falenderoj pa fundë, pa e ditë fare se si cili është qëllimi, se Krushka më tha mbrëm shiko, tha se mos kena një këshuti, tha edhe. Dhe mos po të vjen atje. I tha shqyqyr nuk do vdes ignorante. Do të falenderoj pa fund. Mendoj se është surpriza më e bukur që më është bërë, të qënërit në TV Klan, që se kisha parë po ishte një qytet më vete. Po kjo studia që ka shumë e bukur, edhe vërtet më ka dhënë një emocion që nuk di që të them. Faleminderit. Ndërkohë, unë di që ju keni dy djem. Po, kam dy djem. Janë të dy të martuar? Jo, vetëm njëri. I madhi apo i vogli? I madhi. I madhi, po i vogli? Është akoma në kërkim, ndoshta. Në kërkim apo e ka gjetur? Jo, nuk e di se unë ju kam vënë kusht. Kur ta shofë unë është e fundit, dhe përsa ku unë nuk di gjë, ju bëni qëfar të doni, po e mora veshtun, ju dilni nga shpia, ajo është e shpis. Sot nuk dëshonsh një, po dëshonsh katër. Ua, e ka bëri vogli këtë gjërë, ka që... Nuk e di, të betojmë që janë katër. Katër, nuk e di. Po ti tregoj të katërta për një herë. Dhe ti zgjidh kush do flasë e para. Ja shikoj. Ja. Kjo është shumë e madhe, Ardit. Është shumë e bukur për qënë e vërtet. Është vërtet shumë e madhe. Këtë ditë që të përëm. E madhe është vepra jote, sa edhe mirë njohja e tyre. Vërtet janë shumë të bukur. Do t'i dëgjoj mesazhet e tyre?
Është lumturia ime. Forca goca, kush do filloje para? Vali, përshëndetje. Vërtet u emocionove se nuk e prite që neve të të sillim në këtë sallë të mrekullueshme. Po ti e meriton, Vali. Se lë familjen, lë punën e tënde, lë hallet se të gjemi njerëz, prej mishit, prej gjaku, dhe na ke qëndruar pronto. Mirënjohje pa fund për komunitetin e Saukut. Vali, dy fjalë, të dua shumë. Vazhdo dhe ji kështu, qëndro kështu si ti. Vali, Vali, s'te harrojmë të mirat që na ke bo. Ke vllai, ke nona, për gjithat mirat që na ke bo, që na ke net pronto ditë natë. Të falenderojmë shumë, je shumë e mirë. Vali, unë të kam thënë ti je gocë në shpinë time. Qunat e mindi, moj zoti, u dha një motër, pra dhe motra e tyre je ti. Falenderojmë. Në treguan, Vali, vërtet për gjitha sakrificat e tua, për gjitha momentet, edhe kur familja jote kishte nevoj, ti për sëri ish aty në ndim të zonjave dhe jo vetëm, po të gjithë komunitetit. Kur kisha fëmijët e vegjël, dhe unë dua të jem mirënjohës e gjithë jetës, i jes, vjerës time, po unë i jethem, ishte ajo që më zëvëndësonte për gjitha në shpi. Sa orë flëti të të pyes pak? Do të them një sekret. Po. Edhe në qofë se nuk qohem, kam një gjë që të përgjigjem telefon edhe në gjumë. Sonambull përgjigjem telefon. Sa që fëmijët janë detyruar, ma kam bërë telefonin të tillë që në qofë se s'të kam të regjistruar, nuk lidhesh dot me mua. Do me thënë, në çdo orë të ditës të natës telefoni yt hapur. Hapur, nuk është kurrë. Në çdo moment këpucët aty afër krevatit dhe me vrap. Shiko, kam bërë një zgjidhje. Flem me tuta dhe me bluzë gati. Nuk flem me pijama. A ka në një moment që ke thënë u lodha, boll, se vjen një moment që nuk e përballon dot dhe fizikisht? A di që bëj një profesion që e kam zgjedhur qysh fëmijë? Kam qenë 7 vjeqe kur kam thënë, unë duam mjekësinë. Por duke qenë fëmija një të internuari, kam thënë, o bëhem infermiera o vdes. Dhe më thënë, këto alternativë dhe kam luftuar, nuk është e letë, dhe jemi një mosh gati, nuk është e letë të merje shkollën edhe të bëja të që ti doje, por unë e doja profesionin tim, e doja mjekësinë, e doja infermierin, dhe kjo është merit e të gjitha tyre grave që e kanë bërë këtë profesion me vite. Unë kam patur idhull, do të themi emër dhe mbi emër, ishte zonja Fiqerete Vrapi, që kujdesej për shëndetin tim. Dhe kur e shikoja aq të ëmbël, aq të dashur, aq të kujdesur, thoja unë, a do bëhem unë ndonjëherë si kjo zonjë? Dhe të kesh një idhull, të kesh një dhe një dëshirë që janë bashkë, mendoj që është kjo që jam unë sot dhe nuk e di. Ndoshta shpresoj vërtet ja kem arrit, ta kem merituar këtë moment. Unë jam shumë i lumtur që katër gocat që kanë ardhur sot në studio shprehen këtë dashuri, këtë mirënjohje për ty dhe në mënyrë të veçantë do shkëpus momentin kur ti the që unë e dashuroj atë që bëj, ndaj edhe në çdo moment i aty të ditës dhe të natës. Dhe për një moment reflektova dhe nëse ato kanë ardhur për ty, te ka një mesazh për ty, kam unë një mesazh për gjithë stafin tim, që për fat jemi një skuadër që dashurojmë këtë që bëjmë, dhe në çdo moment, sa herë që i bie telefonit, të gjithë janë aty për të përgjigjur për çdo nevojë që ka programi e Dila Shqiptare, ndaj mesazhi im është faleminderit të gjithëve. Ka ardhur momenti për qafimit, urdhëronim.
shumë faleminderit. Ju shoqëron sot edhe vajzat. Cilat vajza? Kam dy vajza. Ti ke dy goca? Po, një nuse dhe një mbes. Një nuse dhe një mbes. Po, i kam vajza. I ke vajza. Le të vinë dhe dy vajzat e tua atëherë. Oh, sa bukur, sa bukur. Hajde, hajde. Nusja e djalit me mbesën. Paska ardhe edhe me lule për ty. Kjo është ajo që më bën gjithmonë surpriza dhe prandaj mendova që e kisha. Sa e bukur, sa e bukur, sa e bukur. Faleminderit shumë që na sollët këtë shembull të jashtëzakonshëm sot në studio. Ne kemi nevojë për shembuj të tillë, kështu që na shkruani 0688 42 00 004. Ka një mesazh për ty, nuk është thjesht një program, është një mision. Ndaj, le ta ndajmë së bashku. Publicitet.